Po fillon me kapitullin e dytë dukurit periodike në mjedise të vazhdueshme, lëkundjet harmonike, lëvizjet lëkundëse. Në natyrë ekzistojnë shumë dukuri që rregullisht përsëriten në intervale të caktuara kohore. Për shembull, rrotullimi i rrotave të makinës rreth boshtit të saj. Pastaj rrotullimi i tokës rreth boshtit të vet dhe gjithashtu rrotullimi i saj rreth diellit, po ashtu edhe rrotullimi i hënës rreth tokës. Në figurën tjetër kemi paraqit zgjatjen e një suse nëse me të veprojmë me një forcë. Bukuri të tilla mund të hasim shumë në natyrë, por paraqitjen e këtyre dukurive, të cilat përsëriten, si çdo të shohim në nisi tjera mësimore, mund t'i paraqisim edhe me anë të lakoreve. Po, çka quajmë dukuri periodike? Dukuri të cilat rregullisht përsëriten në intervale të barabarta kohe quhen dukuri periodike. Pra, të përsërisim edhe njëherë, dukuri periodike janë ato dukuri të cilat rregullisht përsëriten në intervale të barabarta kohore. Lëkundjet janë rast i veçantë i lëvizjeve periodike. Përmendëm fjalën period, po ç'është perioda? Intervali kohor pas të cilit lëvizja përsëritet quhet period dhe shënohet me shkronjën e madhe të shtypit T. Ndërkaq, njësia e periodës është sekonda, njëjtë sikurse njësia e kohës. Një ndër lëvizjet periodike më të thjeshta është lëvizja rrethore e një trajçme, gjatë së cilës në çdo rrotullim të ri, trupi kalon nëpër po ato pozita me të njëjtën shpejtësi dhe nxitim që ka pasur edhe në rrotullimin paraprak. Çka quajmë lëvizje lëkundëse? Lëvizjet periodike që kryhen her nga njëra anë e her nga ana tjetër ndaj një pozite të caktuar ekuilibruese quhen lëvizje lëkundëse. Pozita më e largët e trupit ndaj pozitës ekuilibruese quhet amplitud. Pra, në këtë figurë shohim se pozita më e largët nga pozita ekuilibruese është kjo pika këtu, e cila shënohet me shkronjen A dhe quhet amplitud. Çfarë do largësie matur nga pozita ekuilibruese trupit në një moment kohe quhet elongacion. Pra, elongacioni mund të jetë kudo jashtë pozitës ekuilibruese. E ç'është frekuenca? Frekuenca është e barabartë me numrin e lëkundjeve të plota që kryen trupi në njësi të kohës. Frekuencën e shënojmë me shkronjën F apo me shkronjën greke ni. Ndërkaq, njësi ndërkombëtare e frekuencës është herci që shënohet me Hz. Frekuenca paraqet vlerën e reciproke të periodës që shënohet një thypër T. Ta vërtetojmë, numri 1 nuk ka njësi, prandaj përshkruhet. Perioda, sistem, njësinë ka sekond, prandaj e shkruajmë njësinë sekond, dhe një thypër sekond është hertz, që thamë se është njësi ndërkombëtare e frekuencës. Në jetën e përditshme përdoren shumë fishat e hercit si kiloherci, që shënohet me kHz, dhe 1 kHz i ka 1000 Hz apo 10 në të tretën Hz. Shumë fish tjetër i hercit është megaherci dhe 1 megaherc i ka 1 milion Hz apo 10 në të gjashtën Hz. Gigaherci është shumë fish tjetër që shënohet GHz dhe a i ka 1 miliard Hz apo 10 në të nëntën Hertz. Vjen pastaj terahertzi, që 1 terahertz është 10 në të 12-ën hertz e kështu me radhë. Në pjesën e parë të kësaj njësi mësimore, folëm për lëvizjet lëkundëse, morëm disa shembuj të cilët treguan se lëvizjet janë lëkundëse. Sqaruam se
Докорит це ля трекуле ж персеріте на інтервале те барабарта коге, чуген докорит періодике, дарка се раст и вечант и левизеве ян лекундет. По ашто трегуам се чеш периода, чка ян левизет лекунце, чеш амплитуда ве чеш фреквенца. Пра, те фреквенца да дали ми пак. Ве, там се фреквенца ашт дера реципроке периодес. Por me qka të tjetë e barabartë perioda. Pra në qofë se kemi ndë një detyrë në të cilin është dhenë frekuenca, pozojmë se frekuenca është 20 Hz, dhe nga ne kërkohet të gjejmë sa është perioda. Pra këtu shihet se për gjithë periodën nga kjo formulë duhet të gjejmë formulën e saj. Dhe sipas një rregulle të matematikës, të cilën ju vetëm e dini mirë, në qovë se dëshirojmë të gjejmë emrusin e këtë ras periodën, atëherë mund të bëjmë zavendësimin në vend të frekuencës do të sjellim periodën dhe në vend të periodës do të sjellim frekuencën, që do të thotë se rrjedh perioda është e barabartë me vlerën reciproke të frekuencës. Por a do të del njësia sekond, sepse formula është e periodës dhe njësia ndërkombëtare e periodës është sekonda. Do të vërtetojmë. Një frekuenca thamë ka njësin hertz. Dhe për të ardhë deri te njësia sekond, hercin mund të zavendësojmë si një thypër sekond. Pra këtë përbëjmë nga vërtetimi i formulës që thamë se një thypër sekond është hertz. Andaj, këtu në vend të hercit do të shkruajmë një thypër sekond. Tu tani kemi një fys të dyfeshtë, ku këtu është emrusi një, shumëzojmë tjashmet me tjashme, kemi një herë sekond që është sekond, dhe një herë një që është një sekond thypër një, është sekond. Formula që në ka mirë, atëherë do të përdorim. Kështu, për të logarit periodën kur i dim frekuencën, shkruajmë pra vlerën reciproke të frekuencës që thamë se është periodë. Numri një e përshkruajmë, ndërka që frekuenca është 20 Hz. Një thy për 20 është 0.05 dhe një thy për hertz, pom se është sekond. Pra, kjo periodë me frekuencë prej 20 Hz-ve qenë ka 0.05 sekonda. Lëkundjet harmonike, lëvizjet lëkundse, pjesa e dytë. Në pjesën e parë treguam se në natyrë ekzistojnë shumë dukuri që rregullisht përsëriten në intervale të caktuara kohore. Përmendëm disa shembuj si rrotullimi i rrotave të makinave rreth voshtit të saj, mallësia e intensitetit dhe tensionit të rrymës alternative, pastaj zgjatja dhe ngjeshja e sustave, lëvizja ndonjë flete nëpër ujë të valzuar, rrotullimi i tokës rreth voshtit të vet, si dhe rreth diellit e shembuj tjerë të ndryshëm. Po ashtu thamë se dukurit të cilat e rregullisht përsëriten në intervale të barabarta kohe quhen dukuri periodike. Po lëkundjet thamë se janë një rast i veçantë i lëvizjeve periodike. Gjithashtu treguam se lëvizjet periodike që kryhen her nga njëra anë e her nga ana tjetër ndaj ndonjë pozite të caktuar ekuilibruese quhen lëvizje lëkundëse. Në këtë pjesë të dytë të kësaj njësie mësimore, pra për lëvizjet lëkundëse, do të analizojmë më hollësisht lëkundjet e trupit të varur në sustën elastike dhe do të sqarojmë se si do të arrijmë te ekuacioni i forcës që vepron në sustën elastike. Pra, le të jetë një sust të cilën po e shihni në figurë siç edhe keni në librin e juaj të fizikës, ku me L kemi shkruar gjatësinë e sustës. Pra kjo është susta e cila është e varur në një tra e përforcuar dhe lirisht që ndron dhe gjatësia e kësaj suste është shënuar me shkronjën L. Tani, për të arritur deri te ekuacioni që e kemi paraqit në këtë pozitë, do të marrim shembullin ku vendoset një trup në këtë sust dhe susta si do të zgjatet dhe do të shohim rastet kur zgjatja e saj do të shënohet me një delta L dhe në këtë mënyrë
pozitën e saj do ta shkruajmë dhe do ta sqarojmë më hollësisht. Të gjitha këto janë përgatitur me anë të këtyre figurave që thënë se ju i keni në librin e juaj të fizikës në faqen 19 dhe përmes këtyre shembujve ne do të përpiqemi që hollësisht të sqarojmë zgjatjen e sustës, pastaj edhe ndryvjen e saj duke vepruar forca e një peshe e cila është e vendosur në sustë në pozitën e parë si zgjatet ajo dhe pastaj do të zgjasim me anë të dorës si që shihet të në figurë dhe nga të gjitha këto dhe të arrim deri te formula që thamë është për zgjatjen e sustës. Dhe në pjesën e tretë të kësaj njësi mësimore për lëvizjet lëkunëse, do të vazhdojmë me rastin e një suste që është në këtë figurë e paraqitur dhe gjatësinë e sustes, si thamë, në pjesën e dytë të kësaj njësi mësimore e kemi shënuar me shkronjën L. Dhe në qovë se tani supozojmë se në këtë sust do të vendosim një trup me masë M dhe pas vendosjes së tij për shkak se vepron pesha e atij trupi që ne tamin ne e dim se ajo paraqet prodhimin e masës dhe nxitimit të rëndësisë së tokës, ku kemi thënë se njësia ndërkombëtare e masës është kilogrami, ndërkaq njësia nxitimit të rëndësisë së tokës është metër për sekond katror dhe kilogram herë metër për sekond katror është një ton, që do të thotë se pesha ka njësi një ton dhe përpos peshës kemi thënë se edhe forca e ka njësi Newton dhe nga kjo mund të themi se forca është e barabartë me peshën. Në rastin kur vendosim si që thamë më lartë trupin me peshë Q apo Q në momentin që vendoset në sust, atëhere do të shofim se susta do të zgjatet për një delta L të cilën e shkruajmë dhe tani gjatësia e sustës bashkë me forcën apo me trupin të cilin e kemi varë me një masë M, do të jetë L plus delta L. Pra zgjatja është bërë nga kjo pozita dhe është shënuar për një delta L që është bërë zgjatja e sustës. Kjo është bërë në nënveprimin e së cilës susta zgjatet për gjatësinë delta L. Si rrjedhim i zgjatjes së sustës në trup, vepron edhe forca elastike, e cila është e drejtuar në kohën e kundërt të veprimit të peshës. Në bazë të ligjit të Hookut, forca elastike sustës është në përpjestim të drejtë me gjatësinë e zgjatjes së saj. Pra, forca e Hookut është k herë delta L. Ky është koeficient i elasticitetit të sustës dhe ai numerikisht është i barabartë me forcën që nevojitet për ta zgjatur sustën për një njësi të gjatësisë. Pra, susta mbetet në gjendje qetësie në momentin kur ajo është zgjatur për një delta L dhe tani më zgjatja e saj ka përfunduar dhe susta bashkë me trupin ka një zgjatje apo një gjatësi L plus delta L. Por në qoftë se sustën e zgjasim edhe me tej, si do ta bëjmë këtë? Këtë do ta bëjmë duke tërhequr me dorët e poshtë peshën që pra këtu do të veprojmë me një forcë, për shembull me dorë, do ta tërheqim sustën të poshtë dhe po e paraqesim figurën apo pjesën e tretë të kësaj figure, ku këtu kemi vepruar me një forcë dhe zgjatjen e kemi bërë plus x. Pra tani është zgjatë susta bashkë me trupin edhe për një distancë të cilën distancë e shënojmë me q. Rezultantja e këtyre dy forcave që veprojnë tani mbi trup është drejtuar lartë. Nëse këto zhvendosin nga pozita ekuilibruese 0, kjo është ajo pozita ekuilibruese, deri në pikën
po supozojmë se kemi shkru me pikën A1, e shënojmë me X, kjo në siel diri te këto të dhëna matematikore. Pra, fë barabart me pesha e trupit, që thamë është prodhim i masës dhe nxitimit, minus K, që tani delta L-ja është delta L plus zgjatja tjetër që është bërë X. Në qovë se këtë formull e regulloj matematikisht, duke ditë se pesha është K here delta L, dhe në qovë se tani liromi prej klapave, do të kemi që minus K here delta L, minus here plus minus K here X. Po thamë që ja pesha është K here delta L, të mund të shkruajmë se F barabart me, në vend të qës të peshës mund të shkruajmë K here delta L minus K here delta L minus K here X. Matematikisht K here delta L minus K here delta L mund të thjeshtohen që do të thosë është 0 dhe do të mbetet F barabart me minus K here X. Dhe kjo është forca që vepron mbi trup të varë në sustë në që është në përpjestim të drejt me zhvendosjen dhe ko kahë të kondërt me atë zhvendosje, formula të cilën në fillim e shkruam dhe tham duhet të arrim deri te kjo formulë.